Horoskop i ditor, data 30 prill 2024. Ju njohim me horoskopin ditor dhe parashikimin e 12 shenjave zodiakale. Abonohuni në kanalin tonë në YouTube për të ndjekur të parët dhe materialet e tjera që disponohen në Publialp. E nisim me shenjën e parë zodiakale, që është dashi. Dikush po ju tërheq në rrugën e gabuar, jeni i lodhur duke dëgjuar shëndrimet e tij të vjetëruara. Rezistojni tundimit për t'i thënë se ju se çfarë mendoni vërtet në opinionet e tij me ngushta dhe zemërimi i momentit mund t'ju bëjë që të dukeni i paedukat. Mënyra më e mirë për të përballur me raste të tilla është të buzëqeshni. Demi, një imazh negativ që keni për veten po ndikon në suksesin tuaj, por mjaftu për poqë të arrini imazhin ideal të revistave. Kërkoni të jeni natyral dhe të kapni shijen e muajit të ri që po vjen. Nga krau tjetër kërkoni përveshje që i përshtaten fizikut dhe stilit tuaj, do ju bëjë që të jeni më të sigurt në atë që posedoni. Kultivimi i lukut të caktuar është gjëja më e rëndësishme e energjisë tuaj pozitive. Binjakët, gjithmonë jeni dalluar për logjikën tepër të lartë. Mendimi se mund të përfshiheni në një grindje mund t'ju mbushë pak me shqetësim dhe frikë, por mos keni frikë sepse ju nuk do të jeni budalla. Shqetësimi se çfarë të tjerët mendojnë për vendimet tuaja është një gabim. Keni mundësi të bëni para duke ndjekur një ëndër të fëmijërisë. Gafordhja. Ideja e një fillimi të ri u bën tepër nervoz. Ju hezitoni të shkoni në një drejtim tjetër dhe pse situata aktuale nuk ju përmbush. Në vend që të friksoheni nga e ardhmja, përqafoni të panjohurën. Është tepër e rëndësishme që të gjeni diku një punë që ju vlerëson. Edhe pse stili juaj është jo konvencional, ju do të kjeni diçka shumë të mirë për veten tuaj. Një punëdhënës si zgjuar ka për të rritur shumë idealet. Luani, rezistojni tundimit për të kontrolluar të tjerët. Presioni ndaj dikujt për pjesëmarrjen në një vendim do të shkaktojë pakënaqësi të madhe, madje do të dështoni. Çdo kush e di se çfarë dëshironi ju. Duhet të lini të tjerët të marrin vetë vendimet e tyre. Nëse turma është kundër jush, mos e merrni personalisht. Ka ndikuar për shumë faktor për këtë zgjidhje. Virgjëresha, jeni viktimë e një vendimi të padrejtë. Të gjithë mund të jenë të irrituar në vendimin ndaj jush, por kjo nuk ju ndihmon dhe suporton. Për të kapërcyer këtë pengesë, duhet të kaloni disa kohë vetëm. Udhëtoni drejt një vendi të bukur i cili ka qetësuar gjithmonë shpirtin tuaj. Natyra ka një efekt terapeutik mbi ju, shumë e rëndësishme që të bëni të kuptoni perspektivat tuaja të rëndësishme. Në vend që të mbani zi për të shkuarën, shijoni lirinë e të ardhmes. Peshorja, jeni përpara një ndryshimi në aspektin profesional. Zakonisht kërkoni një punë të re vetëm nëse punëdhësi juaj u ambyll derën. Nuk duhet të jetë kështu. Edhe nëse nuk e shihoni përballjen me të papriturat në vend të një pune, duhet të keni ndryshimin e dobisë. Jeni të lodhur nga presioni i tepër në jetën tuaj profesionale. Gjetja e një pozicioni të ri do t'ju bëjë që të lejoni të kaloni më shumë kohë në apartamentin tuaj me njerëzit tuaj të dashur dhe do të jetë një jetë më mirë për ju si të dashura peshore që jeni. Akrepi, izolimi i vetes thjesht po përkeson problemet, edhe nëse jeni i lënduar rënd nga sjellja e dikujt, është shumë e rëndësishme që të jeni pranë atyre që ju duan. Mos u shqetësoni nëse ju keni mashtruar në disa afera të ndryshme korruptive dhe kur keni të bëni me një manipulues do të keni më shumë besim në veten tuaj. Shigjetari, është shumë e rëndësishme që të numëroni bekimet që ju kanë shkuar deri diku për keq, sepse mund të keni humbur disa para, apo dhe mund të mos keni marr atë që ju ta ka takuar kundrejt një personi tjetër dhe mund të keni marr hakun dikujt që ju takon. Është shumë e tmerrshme, por ju duhet të vini drejtësi mbi këto situata që t'jeni i paqë me veten tuaj. Britsjapi, zhvendosja diku tjetër për hir të partneritetit ju mbush me ankth. Jeni të lumtur aty ku jeni dhe nuk doni të zhvendoseni. Mirë po, shumë e rëndësishme të ballafaqoheni me këtë ndryshim. Mendoni për sakrificat që ju janë bërë për ju. Nëse mendoni në lidhje me këtë gjithçka që janë bërë vetëm për ju, atëherë do të keni rrugët të cilat do ndahen në trajektore të ndryshme, por është shumë e rëndësishme që ju të jeni të paqshëm me veten tuaj dhe të mos jeni shumë arrogant kundrejt vetes. Është shumë mirë që të jeni më egoist në kuptimin e mirë të fjalës dhe të vlerësoni veten tuaj. Ujori, jeni para një ofertë pune dhe rezistimi kundrejt kësaj ose refuzimi për shkak të një rivali do të jetë i hidhur për t'u kapërcyer. Megjithatë keni një situatë të mirë punësimi, i cili do vijë së shpejti. Keni durim. Përqendroni te krijimi i lidhjeve dhe nëse nuk refuzoni ofertën e parë, duhet të jepni më shumë forca vetes për t'ja dalë. E 12-a zodiakale. Nuk dini se si të merrni një marrëdhënie dashurie të dashurpesh. Partneri juaj
i mundshëm tregohet her pas heri ngrohtë dhe heri ftohtë me ju. Nëse keni një lojë pa kuptim, mos harxhoni energjinë me të. Ktheheni vëmendje tek projekti kreativ, kështu që vetbesimi juaj do të jetë akoma dhe më i lartë dhe do të kuptoni se nuk është me interes të ndiqni dikujt që nuk ju trajton me respekt.